Në rrethin e Pogradecit, procesi vaksinimit vijon normalisht pas mbërritjes së dozave të vaksinave. Njësia vendore kujdesit shëndetësor na bën me dije se në datën 13 prill janë kryer në total 295 doza. Të moshuar plus 90, plus 80, plus 70 dhe plus 60, të cilët janë vaksinuar ditën e martë, janë në total 292. Në të njëjtën kohë janë vaksinuar dhe kategori të tjera. Mësues të cilët kanë marrë dozën e vaksinës Sinovac ditën e djeshme janë 1, infermier të vaksinuar 2. Të gjitha persona janë vaksinuar me vaksinën kineze Sinovac.